Lala, unë dua ta nis në fakt me reagimin e El Said Hysajt. Ke qenë futbollist, unë thashti ke qenë kapiten, 79 ndeshje me fanellën kuq e zi, trajner, ke luajtur në Gjermani, do të thotë që ke një përvojë më se të duhur për të qenë shumë specifik në ekspertizën tënde. Do doja të komentoje reagimin e ti, por më parë do doja të shikoje si është ky raporti i një futbollisti që luan fushën e lojës, që bën ndoshta një gabim dhe tifozëria niset sulet dhe ai sot detyrohet bëj edhe një mea culpa në rrjetet sociale. Përpara se të dëgjoj ty dua të them që unë jam një tifozë shumë amatore, pa kultivuar, po mbaj mend Baxhën që në vitin 1994 humbi një penalti dhe humbi një kampionat botror përballë Brazilit. U kthye ndeshja 3-2 për Brazilin, ata morën kupën e botës, nuk e vari njëri te Koloseu Baxhën, me sa di. Kështu që do doja tani një koment tëndin si profesionist. Mendimi im, ky nuk është mendimi i shumë tifozëve, por është për mendimin tim futbolli përmbahet ose me gabime. Po s'bëri gabim, atëherë çdo ndeshje do dilte 0-0, kështu që gabime ndodhin. Nuk do ta quaja gabim të madh, por është thjesht çështje refleksi siç e ka përshkruar dhe Hysaj. Ato gjëra ndodhin, nuk është po ta kishte ditë edhe Hysaj që ky top do hynte në rrjet, natyrisht do ishte hedh me trup, me çfarë do kishte, si edhe me duar, kur i thojmë me duar do ishte penalti faktikisht, po prapë. Ndodhe kjo anasjelltas që shpesh herë lojtarët, për mos më lënë topin me hynë rjetë, kanë kapë edhe topin me dorë, si Suaresi para disa vite që kampionat botror, ose, si që përmënde, Baggio ka humbur penalti, kanë humbur lojtarë më të dhe Maradona. Platinia, Maradona, po, të gjithë të ndhejnë kanë humbur në ndeshje kyqe. Nuk janë kryqësuar kam i ndeshtu. Unë mendoj edhe, si që the, që në futbol janë momente, refleksi, është diçka shumë e shpejtë. Ne kemi kohën pastaj ta shohim 10 herë, shohim edhe këndin dhe pastaj të marrim ato vendimet tona, ose për mua është egzageruar me çfarë ka ndodhur në rrjetet sociale. Aq më tepër në rrjetet sociale, po themi, bullizmi ekziston jo vetëm në futbol, po gjithandaj, kështu që zoti marrim seriozisht, do të mbështesim Hysajn, kështu që ka gjithë do ndeshje me kombëtarën, është munduar të japi gjithmonë gjithçka, pastaj me vën fajin Hysajt, kjo do ishte gabim shumë i madh. Pra që më tepër ai ka eksperiencë, sado eksperiencë të kesh të dhëmb faktikisht, se është dhe është një person jashtëzakonisht i madh nga mediat. Pra që më tepër ndeshja ishte fantastike nga tifozët, po themi në përgjithësi ishte një festë jashtëzakonshme, unë isha vetë i pranishëm në Dortmund, kështu që është nuk vlen ta diskutosh këtë gjë ose ta thellosh edhe më tepër. Këtë duhet ta harrojmë se kemi ndeshjen tjetër, siç e kishte thënë ai në rrjetet sociale. Nuk di marrë gjërat aq shumë seriozisht. Natyrisht po të kishe reaguar në anasjelltas, ndoshta nuk do të ndodhte goli, por nuk do të thotë kjo që ne do të kishim fituar ndeshjen. Mirë, do të thënë jemi po ne tifozët që këta djemë turrahën në Beograd, edhe përsëri nuk dolën nga fusha e lojës, edhe morëm një 3 pikësha forfe, ju hoqë një 3 pikësh Serbis, edhe për fatë të mirë ishim në 2014 në Europian, kështu që për para se të reagojmë, të mendojmë 3 sekonda, themu se jemi bërë të gjithë gjithologë, edhe po bëhemi edhe trajner futboli, edhe ekspert futboli, etjere. Mirë, tani letë flasim për futbol. Si të dukë paraqitja e Shqipërisë për balë Italisë? Me të në atë që është dhe jërë, si që thash për para, ishe një feste jashtë zakonçme, me të vërtete jashtë zakonçme. Unë kam luajtur për fatë në Gjermani për më tepër se 14 vite në profesionalizëm, dhe kam luajtur edhe në Dortmund, ku aty faktikisht në deshjet e Bundesligës në stadium janë 80.000 shikus, por kjo atmosferë, mbas golit, ne filluam lojën praktikisht me 1-0, mbas 23 sekondave, shënuam ishe diçka jashtëzakonshme, ishe një atmosferë pa parë dhe jërë. Ata njerëz që kanë qenë stadium, ndoshta kanë qenë të eksituar, por për fatë keqë, mendimi im ishte edhe në stadium që ne fillum të tërhishim jashtë mase shumë. Nuk reaguam ashtu si që duhe. Natyrisht, 1-0 kishe akoma 90 minuta luaje, dhe ishe gabim për mendimin tim nga ana taktike,
që të tërhiqe aq shumë dhe pothuajse në 16-çi përveç mbrojtësish në gjithë lojtarët para 16-çës, kështu nuk mundesh të rezistosh 90 minuta kundra një Italie, pavarësisht se italianët siç thuhet edhe përpara nuk kanë shumë emra të mëdhenj, po është një, po themi, një kombëtare që ka histori, që hyn ke tre kombëtarët më të mirë në botë për mendimin tim.